Ila, a si ishin i ju në aspektin tuaj? Lidhëm në fakt në këtë pyetje në juj, unë isha një zgjidhja. Më mirë është një divorc i lumtur se sa një martese pa lumtur. Në kuadër, dhe më thonë, perspektivës juridike, me lindjen e martesës, paralelisht ka lindë dhe divorci. Divorci është një institut i njohur qysh nga kohët e lashta, në historikun e vetë, prej Egjiptit, Greqisë të vjetër, perandorisë romake, o njoftë, do të thotë, divorci. Me kalimin e kohës, divorci është i pranueshëm edhe nga aspektet fetare, për pas fesë katolike, do të thotë që nuk e përkra divorcin. Dhe në anën tjetër, do të thotë me vite, ka pas evaluim edhe ndryshim divorci ku, do të thotë në shekullin 21, edhe në vitet tona, kemi një divorc më liberal, kemi një divorc që ligji parashë një barazit të dy partnerëve, gjykata si institucioni kompetent, do të thotë për realizimin e procedurës divorcit, bazohet në parimet të barabarta të përfaqësimit ligjor ndaj të dy bashkëshortëve. Do të thotë është një procedurë që iniciohet tani me të drejtën e të dy bashkëshortëve, apo si cili e paraqet si individ këtë kërkesë. Më herët divorcin e kanë pas të drejtë, do të thotë, të kufizuar, më shumë ka pas të drejtë gjinia mashkullore të paraqet në kohat më të vjetra, apo për shembull kena pas edhe jashtë një procedure ligjore apo jashtë gjykatës ju kanë dhënë certifikatat nga burrat që janë liru gratë, do të thotë, nga martesa. Kështu që divorcin më shumë duhet ta shohim si një zgjidhje e cila do të thotë ngërthen vete një proces mjaft kompleks, një proces që duhet punohet me finesë nga aspekti avokatëve, dhe një proces i cili duhet me kalu në qetësi pa pjesë të traumës. Po, sigurisht. Roni? Po kthehemi shumë parë në histori, po flasim për divorcin primitiv fillimisht.